Në qendrën muzeale Tuma e Kamenicës, një nga sitjet më të rëndësishme arkeologjike në juglindje të vendit, është prezantuar një projekt inovativ që i sjell një frymë të re mënyrës se si përcillet trashëgimia kulturore dhe arkeologjia digjitale. Aktiviteti u zhvillua në kuadër të ditëve europiane të trashëgimisë kulturore dhe synon të ofrojë një përvojë moderne për vizitorët dhe turistët që zgjedhin të njihen me historinë përmes teknologjisë. Arkeologu Florenc Cenolli thekson se digitalizimi i siteve nuk është thjesht një luks, por një domosdoshmëri në kohën ku jetojmë, si për turizmin ashtu edhe për trashëgiminë kulturore. Në kuadër të ditëve europiane të trashëgimisë kulturore, si të gjitha institucionet kulturore dhe qendra muzeale Tuma e Kamenicës ka përgatitur këtë prezantim specifik, doja ta thosha, në siklin arkeologjia digjitale. Kjo konsiston sepse kërkesa apo nevoja në kohën ku jetojmë, patjetër që duhet krahas organizmave të tjera, por krahas edhe përgatitjeve apo edhe aktivitetet ndryshme arkeologjike, qoftë në terren, qoftë edhe brenda në ambientet e zyrave. Kjo është një nevojë domosdoshme edhe për turizmin në përgjithësi, për trashëgimin kulturor në përgjithësi. Pra, të gjitha sitjet arkeologjike tani ka ardhur koha që duhet të dhenë një hap shtys drejt digitalizimit, ose më saktë për atë prezantimi virtual ndaj turistit. Pra turistit neve duhet t'i afrojmë një gjë më të mirë të jo vetëm të trashëgimisë asaj kulinarie apo edhe trashëgimisë kulturore në përgjithësi, kultura, tradita, zakonet dhe nivelet e ndryshme, qoftë edhe ato arkeologjike, që potenciali arkeologjik në qarkun e Korçës është më shumicë. Procesi i digitalizimit realizohet përmes teknologjisë GIS dhe përdorimit të dronëve e kamerave toksore, të cilat japin një pasqyrë të saktë të terrenit dhe objekteve arkeologjike. Këto të dhëna përpunohen më pas në kompjuter duke krijuar modele tridimensionale, ortofoto dhe vizualizime virtuale që shërbejnë si bazë për promovim turistik, por edhe për administrimin dhe mbrojtjen e siteve. Specialisti i GIS, Elon Salihaj, tregon se kjo nismë ka nisur fillimisht si një përpjekje personale, por tashmë është shndërruar në një projekt me vlerë ndërkombëtare. Ky si produkt është shumë i rëndësishëm. Nuk është se aplikohet vetëm në Shqipëri, është një format ndërkombëtar tashmë. Këtë punë e kemi nisur si iniciativë personale, duke bërë disa site në Shqipëri, parkun e Apollonisë, Bylis, dhe kur kemi qenë këtu tek Tuma e Korçës, ka lindur ideja e bashkëpunimit me Florencën për të bërë gjitha sitet e qarkut. Ne përpiqemi që nëpërmjet imazheve të kamerave toksore ose në dron ose pajisjeve të tjera, të cilat quhen lidar, të cilat përdoren impulset e dritës, arrit të kapet imazhi i terrenit dhe të përfitohet modeli real i objektit i cili është pjesë e skanimit. Ky material më pas përpunohet për kompjutera dhe përfitojmë një produkt i cili përfshin disa element shtesë, ku është ajo që quhet ortofoto, është terreni digital i terrenit dhe të gjithë elementet në detajet të siteve. Ky projekt jo vetëm që ndihmon në ruajtjen e trashëgimisë kulturore, por krijon edhe një mundësi të re për promovimin e turizmit kulturor në Korçë dhe në mbar Shqipërinë. Në kohën kur teknologjia ka bërë që kufijt fizik të mos jenë më pengesë, turizmi virtual ofron një model të ri për ta përjetuar historinë dhe kulturën nga çdo cep i botës. Në këtë mënyrë, Tuma e Kamenicës, një nga pasuritë më të çmuara arkeologjike të rajonit, po i shton vetes edhe një dimension të ri modern, duke e bërë trashëgiminë më të aksesueshme, më të ruajtur dhe më tërheqëse për vizitorët e brezave të sotëm dhe të ardhshëm.